Ballkani Hapur, nisma rajonale Tiranë-Beograd-Shkup nuk po prodhon efektet e pritura së paku në aspektin ekonomik. Dy vite pas Mini-Schengenit të firmosur në tetor të vitit 2019, muaj pas Ballkanit Hapur të pagëzuar në korrik të këtij viti, e një ditë para mbledhjes në Tiranë të udhëheqësve politikë të tre shteteve, iniciativa nuk ka nxitur shkëmbime tregtare mes vendeve. Sipas të dhënave nga Instituti Statistikave, të dhënat në 11 muajt e vitit tregojnë se eksportet dhe importet mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut kanë mbetur në nivele të njëjta edhe me periudhën e parafirmosjes së nismës. Ndryshimi vetëm është se Shqipëria ka thelluar deficitin tregtar me dy shtetet fqinje, duke u paraqitur inferiore si me Serbinë, ashtu edhe me Maqedoninë e Veriut. Ekziston rreziku që këto vende, vendet më pak të zhvilluara, vendet më të mbrapametra të Ballkanit perëndimor, në rastin konkret Bosnjë, Kosovë, Shqipëri, të shndërrohen, ndoshta edhe marrin rrezik, të shndërrohen thjesht në konsumator të madhërave që prodhon ekonomia serbe dhe që është konkurruese në ditët e sotme. Çalesat në funksionimin e Ballkanit të Hapur, studiuesi i ekonomisë Zef Preçi i shpjegon duke paralelizuar marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë. Kemi shembullin e marrëdhënieve me Kosovën. Kemi 20 vjet që kemi asnjë pengesë në kufi, kufiri është një kontroll administrativ, pavarësisht se jemi vende të ndryshme dhe nuk ka asnjë lloj sensibiliteti negativ të tjerë dhe angazhimi i zhvillimeve ekonomike nuk ecën. Pse? Janë pikërisht disë nivele të zhvillim dhe njëkohësisht mediokriteti, paaftësia e qeverive për të materializuar ato që shkruhet në letra. Lehtësimi në procedurat e importeve dhe eksporteve, lëvizja e lire qytetarve me letër njoftim, tregu i përbashkët për 12 milion banorët e tre vendeve, heqja e kontrolleve në pikat kufitare apo bashkëpunimi në parandalimin dhe eliminimin e pasojave të fatkeqësive natyrore, janë disa prej marrëveshjeve të firmosura në kuadër të Ballkanit të Hapur, të cilave pritet t'ju shtohen të tjera firma më 20 dhe 21 dhjetor.